më pak. Pra, gjithsej 560.000 euro i kanë hequr nga institucionet e drejtësisë. Këtu vetëm kam fjalën për Këshillin Gjyqësor dhe Prokurorinë e Shtetit. Në kohën kur sistemi i drejtësisë ballafaqohet me probleme të shumta, ne nuk kemi rritje të këtij buxheti, mirëpo zvoglim dhe shkurtim të tij. Gjithashtu, si kryetare komisionit shpreha vrejtjet e mija tek fondi i veriut, i cili është në shpërputhje me kushtetutën e Republikës Kosovës, sepse është një fond paralel, dhe gjithashtu me ligjin për menaxhimin e financave publike dhe përgjegjësitë. Por, edhe se neni 9 paragrafi 3 i bugjetit, kërkohet që të gjitha mjetet e grumbulluara të pasqyrohen në tabelat bugjetore, përfshirë këtu edhe mjetet e grumbulluara në pika doganore në veri të Kosovës, por që të pjesa tabelare nuk ka asnjë informat për shuma që pritet të derdhe në këtë fond gjatë këti viti dhe shumat e derdhura në vitin para prak. Dhe ajo problemi tret, pra, konsiderohet e amandamenti 2 raportit të bugjetit, pra financimi RTK-s, i cili është në shpërputhje edhe me ligjin, me këtë ligj të buxhetit, mirëpo edhe me atë të RTK-s, sepse këtu thuhet që për një periudhë tranzitore deri 3 vjeçare, deri në sigurimin e financimit nga parapagimi, çdo vit RTK-s i ndahet 0.7% të hyrave nga buxheti i Kosovës, duke përjashtuar këtu të hyrat nga proceset e privatizimit, të hyrat e njëhershme për buxhetin e Kosovës dhe të hyrat vetanake të nivelit qendror dhe lokal. Pra, kjo periudha tranzitore përfundon në prillin e vitit 2015 dhe ka qenë përgjegjësia e menaxhimentit të RTK-s që të gjejë mekanizmat për mbledhjen e parapagimit, mirëpo këtë nuk e ka bërë. Pavarësisht vrejtjeve të mija si kryetare komisionit, ka pasur edhe vrejtje tjera nga antarët e komisionit për legislacion, mirëpo për shkak përbërjes së këtij komisioni, ky raport i komisionit u votua me 5 vota për dhe 4 abstenime. Kësisoj, Komisioni për Legislacion rekomandon që projektligji për bugjetin e Republikës Kosovës për vitin 2015 dhe amandamentet e propozuare a janë në pajtim me kushtetutën dhe ligjin e zbatushëm, në ndërko merë përgjegjësinë që gjatë rishyrtimit të bugjetit të kërkoj që të plëcohen kërkesat e Këshillit Gjyqësor, Prokurorisë së Shtetit, Institutit Gjyqësor, Agjensisë kundër korrupsionit, pra që bugjetit të ndohet në përputhje me nevojat dhe kërkesat që i kanë. Ju faleminderit. Faleminderit.